Perfeksioni është personal. Do njerë do të thotë është jashtë momente që bën jetën më të bukur. Ta bësh botën pak më të vogël kur ndjehemi larg njëri tjetrit. Ose të kesh smartphone-in e duhur për të ndihmuar potencialin krijues. Është çdo gjë që bën jetën tonë më të mirë. Sepse për ne, Perfeksion është t'ju ofrojmë zgjedhje dhe oferta më të mira vazhdimisht.